Kandidati koalicionit bashk fitojnë për bashkin Devol Elvis Hajderli ka qenë në një takim elektoral me banorët e fshatit Cangonj, ku është njohur me problemet dhe shqetësimet e tyre, si dhe u ka parashtruar disa nga pikat e programit të tij për zhvillimin e fshatit. U gjendëm të mirëpritur sot mes njerëzve të dashur, punëtor dhe plot vlera të Cangonjit, vendi pritës për në Devol nga të gjitha cepat e Shqipërisë, por një port hyrëse e lënë në hares. Fshati me tokat pjellore e buqit duarart, të cilët qëndisin çdo vit pemtoret e tyre dhe vjelin që shit dhe mollët me cilësinë më të lartë në treg, por që fatkeqësisht nuk mund t'i shesin prodhimet e tyre, të ndjerë totalisht të papërkrahur nga pushteti vendor, banorët na kanë konstatuar problematikat që shoqërojnë përditshmërinë në vendbanimin e tyre. Mungesa e mbështetjes së pushtetit vendor për fermerët, mungon rehabilitimi i rrugës së Mançurishtit dhe sistemimi i rrugëve të fshatit, mungon sistemimi i unazës së fshatit, mungon sistemimi dhe çakullimi i rrugëve bujqësore, mungon kanalizimi i ujrave të zeza në disa prej lagjeve të fshatit, ku edhe pjesa ekzistuese është realizuar gjatë kohës kur në krye të bashkisë ishte Partia Demokratike. Problematikat e shumta që shkakton kanali që kalon në mes të fshatit, pyllëzimi i Cangonjit i lën pas dore, një atraksion i rëndësishëm turistik dhe një pasuri e madhe për të gjithë Devolin, ne do bëjmë të pamundurën që të prezantojmë Cangonjin dhe Devolin ashtu si i ka hije, për të përmirësuar jetën e banorve dhe për të rritur cilësinë e saj, ne synojmë rehabilitimin e rrugës së Mançurishtit dhe rrugëve të fshatit, çakullimin e rrugëve bujqësore, sistemimin dhe mirëmbajtjen e kanaleve kulluese dhe ujitse, përmirësimin e ndriçimit në fshat, ndërtimin e sistemit të kanalizimeve të ujrave të zeza për të gjithë fshatin, pastrimin dhe sistemimin e kanalit brenda në fshat, rehabilitimin dhe mirëmbajtjen e pyllëzimit të Cangonjit, duke e kthyer atë në një hapësirë funksionale, argëtuese dhe çlodhëse. Kandidati Hajderli është shprehur falendërues ndaj banorëve për mbështetjen, duke theksuar se nesër si qytetari i parë i Devollit do të jetë shërbëtori i parë i Devollinjve.